Ma e madhe se sa e buxheti, fuqishme, po, ma ashtu, se ashtu, ashtu, gjithme, ashtu, një grua. Et, kemi të i kalu, dhe me thonë, këtë piesë, jemi mundu me thonë gjithë shka prej vetës edhe me, me mundi zëri jonë. Ajo dëshira e madhe që mu bo bashk, gjash gra dhe me bo në diqka të bukur artistike, që do ashtë ta me cek pak ma erë, që ndoshta në monodrama ka, dhe me thonë, ka... shumë simbolika, ka metafora që duhesh ti me, me mendu edhe me, do me thonë se shka dosh ti me mendu aktori, po, në këtë monodram, fjala ka fuqinë shumë të madhe. Në thot, nuk, ata që do të vinë me pa, do të gjejnë vetën, si burat, si gratë. Nuk kemi mundu, do me thonë, me tekstin, me lojnë e egzonës, nuk kemi mundu me tregu vuajtjen tonë. Shifni burra se shka boni jo. Po jemi mundu me tregu se sa të forta jena, sa të forta kanë qenë edhe gratë për para, sepse mendoj që ADN-ja dhe ajo generata që na e përcjellim ndikon shumë, gratë shqiptare kanë qenë gjithmonë të forta, po në mënyrë artistike mi tregu që, do me thonë, na shtypne, po ngrihemi prapë. Jemi më shumë më të forta se shqiptja. Më të forta. Kjo është, dhe me thonë, në edhe në tekst. Dhe me thonë, na theni, na shkelni, na bulizoni, na kishë trajtoni dhe prapë ngrijemi më të forta se kur. Mirë, në se cilin pun, në se cilin projekt, përveç gjanave të bukra, mesajëve të bukra, gjitha atyre asaj punës, le themi me pasione, me dëshiren matë madhe që bëhet, ka edhe sfida. Në këtë rast, në qëfar jeni përbal gjatë gjithë këti organizimit? Realisht nuk ka qenë e lehtë, atë se kam edhe pak më herët, jemi përbollë me shumë sfida në këtë projekt. Kemi pas pak problem fillimisht edhe me vendin ku edhe i kemi mbajt provat. Gjithçka u kon e vështirë realisht, po na edhe kemi fillu pak më mësu në këtë drejtim se në këtë profesionin tonë nuk bohen letë punë, gjithmonë ka shumë sfida, ka vështirësi, po prapë kur na arrim qëllimin në fund i harrojmë krejt ato pengesa që na kanë dalë rrugës. Jemi përballë me sfida të ndryshme, që shë thashë edhe ma herët, buxheti nuk ka qenë shumë i lartë, jemi mundu vetë me organizu krejt punë, na ka ndodhë me ndru vend lokacion për prova, halas jemi të sigur të asakt edhe ku mbatë premiera, kështu që krejt këto jo në konë një farë stresi anash që na ka mundu pak a shumë, po jemi mundu edhe i kemi kalu krejt bashkë. Të ke këtë regan, atë që farë ta fejda? Pak më para, pa marë parasysh sfidave, gjithë shka tjetër, kalojnë. Po mirë, atë flasim pak për mrenda që ka ka monodrama. Në këtë rast më smirë të pëmdo këtë nga tregon Albana. Po. Shije, nuk ka qenë shumë pa dasht me zbulu shumë, pa dasht me zbulu shumë shfaqen, se me qenë se ende s'ka sështë shfaqen, që se si pa ka shumë të marim pak... Nuk ka qenë shumë e letë me përtheku krejt ato tema dhe mini tema me